Përshëndetje. Sot në Këshillin e Ministrave ne kemi miratuar një akt të përbujësinë që ka të bëjë me futjen e librit të fermerit. Është një proces administrativ në fakt që ne do ta bëjmë të diktueshëm për fermerët të cilët kanë mundësinë të dalin në treg, pra të cilët prodhojnë për të tregtuar. Arsyeja pse bëjmë këtë akt dhe e bëjmë të detyrueshëm në përputhje me praktikat më të mira në botë në fakt është për të siguruar gjurmueshmërinë e produktit nga ferma deri në tavolinë, në mënyrë që për konsumatorët tanë ne të kemi një rritje të vëmendjes dhe përkujdesjes ndaj tyre. Është shumë e rëndësishme që të komunikoj se ky proces do të kryhet nëpërmjet një komunikimi mjaft të qartë i udhëhequr nga Autoriteti Kombëtar i Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve, të cilët kanë një trup agronomësh që do të trajnojnë fermerët dhe do të përkujdesen që ata të marrin informacionin e duhur. Ky regjistër, i cili është fare i thjeshtë, do të mund të plotësohet nga fermerët në mbikëqyrjen e tyre fillimisht, derisa të krijohet një praktikë pune, ku ne më pas të kemi mundësinë të dimë eksaktësisht që nga materiali mbjellës, që nga fara, deri në produktin final, se çfarë preparate, çfarë produktesh mbrojtëse të bimës, pra çfarë PMB-s, të cilët duhet jenë sipas listës së miratuar të Ministrisë së Bujqësisë në respekt të standardeve të Bashkimit Evropian, i janë futur bimës. Kështu që me këtë format të ri, ne shkojmë në një respektim mjaft të lartë të standardeve të sigurisë ushqimore, që është dhe themeli i punës që ne si Ministri Bujqësia po bëjmë për të rritur vëmendjen ndaj sigurisë ushqimore në vend. Faleminderit. Pa. Përshëndetje, Ermal Qori, Report Televizion. Zonë Ministre, pak ditë më parë, ju keni zhvilluar në fakt një takim disa ditorë në Berlin, ku jeni takuar edhe me përfajsues të tjerë, konkretisht ministra nga vendet e tjera të Balkanit përëndimor. Ky takim, a u konkretizua me ndo një marveshja apo bashkëpunime në i vënd tjetër në raport me eksportin vëndas, dhe e dyta përfitues fermerët cilët janë përfitues në skemën e naftës, tashme që vëndi po kalon një kriz, a rezikojnë të reduktohet numri, apo është e parashikuar që kjo të jetë deri në fund si procedurë? Pyetje të shkurtra, faleminderit shumë. Nuk në fakt në Berlin isha në platformën e një thirrje që ministri i bujqësisë gjermane kishte bërë për të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor. Ne ishim atje për të diskutuar në fakt në kontekstin e krizës aktuale se çfarë masash vendet kanë marrë në mënyrë që të respektohet maksimalisht hapja e tregjeve. Pra, edhe në takimin e mëparshëm që unë kam bërë me komisionerin e bujqësisë, disa ditë më përpara këtij takimi, e gjithë udhëzimin që ata kanë është që tregjet duhet jenë të hapura në mënyrë që lëvizja e mallrave të jetë e lirë, siç është respektuar këtu 70 vjet tashmë. Prandaj dhe vendet kanë krijuar një lloj varësie importesh ku ata kanë mundësinë të blejnë ato produkte historikisht nga këto vende që kanë epërsi apo avantazhe konkurruese për kultura të caktuara. Ne kemi marrë angazhim dhe sigurisht që këtë gjë ta kryejmë, në Shqipëri në fakt nuk ka asnjë bllokim në tregtimin e produkteve të veta, bujqësore apo blegtorale. Ju e dini që unë kam qëndë në Serbi dhe kemi mundësuar respektimin e kontratave të lidhura nga supermarketet shqiptarë të cilët importojnë produktin e grurit apo të misrit, dhe këto kontrata janë respektuar, më vjen shumë mirë ta them dhe këtë. Kam përshtypjen që dhe ato vende që janë bllokuar, pra Serbia apo Shqipërisht, shumë shpejt do ta çlirojë tregtinë e mallrave. Unë shikoj një situatë shumë më të qetë edhe në tregjet rajonale dhe më gjerë. Porosia e ministrit gjerman ishte që Shqipëria i ka kryer të gjitha detyrat e saj përsa i takon integrimit, jo vetëm në bujqësi, po dhe në arenën politike dhe më gjerë për detyrat e integrimit dhe Bashkimit Evropian, dhe më rendi shumë mirë që të konstatoja dhe ai ta thoshte me zërin e lartë që ne nuk kemi asnjë hezitim më për të hapur negociata dhe konferenca të kryet, çka ishte më pas edhe takimi i kryeministrit me kryeministrin gjerman. Përsa i takon pyetjes në lidhje me mbështetjen ndaj fermerëve për naftën. Ne në fakt e kemi mbyllur skemën kombëtare siç e dini thirrjen në datën 30 mars dhe mund t'ju them me shumë krenari që deri më sot ne kemi bërë gati rreth 1800 karta të naftës ndaj fermerëve, të cilët janë gati, ata marrin një mesazh nga Albania për aplikimin e kryer. Çka do të thotë që 1800 prej tyre, dhe ne këtë e kemi kryer në një mënyrë prioritare duke i dhënë vëmendje atyre kulturave që mbillen tani, apo atyre punimeve të mekanizuara që përdoren tani, pra nafta që i duhet fermerëve tani, në mënyrë që
të stimulojmë sipërfaqet e prodhimit, sidomos të kulturave që janë aktualisht, flasim misri, patatia, fasulja, punimet pranverore, punimet në sera e kështu me radhë. Kështu që po ecim shumë shpejt, duke prioritizuar sigurisht sipas nevojave aktuale, por natyrisht jemi në kushtet ku kemi ecur më shpejt se sa vitin e kaluar apo se më parë. Ne kemi pasur këtë vit 50.000 rreth 50.000 aplikime, çka është shifra më e lartë që ne kemi pasur ndonjëherë të aplikantëve fermer ndaj institucioneve të që japin subvencionet në qeverinë shqiptare. Kështu që premisa është pozitive, fermerët e besojnë skemën, kanë nevojë për të sigurisht, edhe tashmë në kushtet ku kostot mund të rriten. Kështu që ne kemi detyrën dhe po i qëndrojmë kësaj detyre që të lëvrojmë të fonde sa më shpejt ata. Faleminderit. Armand Pira, 2CNN. Zonja ministre, kur mund kemi, le të themi, të dhënat sa i përket aplikimeve të fermerëve për skemën kombëtare, ku kanë pasur mundësi të aplikojnë mbi 83.000 fermerë, sa i përket aplikuesve dhe përfituesve. Dhe një pyetje e dytë duhet ta lidhja pak me konferencën që u zhvillua për marrëveshjen me Bersh. Pati kritika sa i përket bankave të nivelit të dytë për mos një orientim apo reklamim të duhur të këtij programi tek fermerët, pra tek personat fundor. Normalisht këto skema ose këto instrumente financiare nxisin edhe fermerët për të formalizuar, pra që do thotë edhe për ju një lehtësirë për të pasur më shumë fermer të formalizuar. Si do të themi procedohet ose si duhet nxitur edhe bankat e nivelit 2 të cilat e quajnë bujqësinë si një sektor me risk për të nxitur, le të themi, përthithjen e gjitha granteve, pasi deri tani në mosgaboj janë përthithur 65-70% të fondit nga ajo çfarë bësh. Faleminderit. Faleminderit shumë për pyetjen. Për sa i takon skemës kombëtare, unë përmenda ne kemi mbyllur thirrje me datën 30 dhe menjëherë mbas fillojmë shërtimin administrativ, verifikimet në terren për të gjitha masat dhe pastaj fillojmë lëvrimin e fondeve. Siç përmenda janë 1800 fermer, të cilët që në këtë moment mund të tërheqin kartat e tyre pranë zyrave të Arebit. Edhe me masat e tjera, po vijojmë njëkohësisht. Ky është një fond buxhetor që digjet brenda vitit, dhe unë me krenari mund të them për sa kohë unë merrem me bujqësinë, ne nuk kemi pasur asnjë ndjekje të fondeve, as të skemës kombëtare, pra të buxhetit të shtetit, as të fondeve i parë, dhe kjo ka qenë një merit shumë e madhe sepse kemi mundur të vëmë administratën në funksion për të lëvruar fondet e fermerit në kohë rekord. Në të njëjtën funksion do të ecim edhe këtë vit. Për sa i takon fondit të Bershit, ne kemi bërë një takim ku ishte presidentja e Bersh vet për të firmosur kontratën me një institucion bankar të ri i cili i shtohet këtij fondi garancie, çka do të thotë, në fakt ky është një, unë s'po e përmend këtu për reklam, ky institucion bankar në fakt ka qenë pjesë e fondit garancisë dhe kishte përthitur të gjithë fondin e vënë në dispozicion të këtij institucioni, çka përbënte dhe gati 40% të gjithë fondit në dispozicion. Tani bankat në vetvete kanë portofolje të ndryshme. Pra kanë dhe ata një mentalitet biznesi apo të bërurit biznes që i qasen bujqësisë ose jo, njëri më shumë, njëri më pak. Ka banka që janë në profil goxhama korporativ, banka që janë në profil shumë më tepër bujqësore. Dhe bankat që janë më tepër bujqësore sigurisht kanë mundësinë që ta përthithin fondin në dispozicion shumë më shpejt, siç ka qenë rasti në fjalë. Duke qenë se kjo bank futet tashmë në skem përsëri, gjasat janë që do të jetë shumë aktive për të përçuar produktet e duhura të fermerëve në mënyrë që të dinë të shesin në thonjë zakt të produkt. Është detyra jonë, patjetër që të bëjmë një punë edhe më të madhe për promovimin e këtyre produkteve, pavarësisht se ky është fond garanci i cili implementohet nga institucionet financiare bankare. Ku më përpara kanë qenë dhe fondet të mikrokredis, bankat natyrisht dhe thirrja edhe ministres Kumbaro dhe imja ka qenë që ne bankat i duam shumë aktive në kreditimin e bujqësisë, ne kemi aktualisht shembuj shumë të mëdha suksesi ku ata kanë përdorur në përmjet fondeve të bashkimit Europian, pra kanë kontrata me investime që përsa kohë kalojnë procesin e shqyrtimit administrativ të këtyre kritereve që janë deri diku të shtrënguara, nuk ka asnjë arsye pse këto kontrata të mund të mos financohen nëpërmjet fondit të garancisë, çka dhe ka ndodhur dhe ne po shohim një përmirësim në këtë drejtim. Ka shumë më tepër hapësirë për të kredituar bujqësinë, ka shumë më tepër nevojë për të kredituar bujqësinë dhe unë bëj gjithnjë sa herë ka mundësi një thirrje drejtuar bankave dhe institucioneve financiare për të kredituar bujqësinë.